Claudeta Givani është volejbollistja më me... Claudeta Givani është volejbollistja më me përvojë në rallët e ekipit të vllaznisë së volejbollit për femra. Në prononcimin e dhënë në rastin e ndryshimit të stafit teknik të trajnerëve, dorëheqën ish trajnerit të mëparshëm Dorian Tafa dhe emrimin e trajneres Nora Deda së bashku me kolegun e saj Ardian Dodani, ajo vlerëson bashkëpunimin me trajnerin e mëparshëm Tafa dhe ka besim që edhe trajnerja Nora Deda do të arrijë rezultate pozitive. Situata paraqitet e mirë, e këndshme, stafi të dy trajnerët janë pritë mirë nga ana vajzave, disa vajza kanë arritë të luajnë edhe më parë me dyshen Dodani dhe Deda, nërkohë që për disa vajza tjera është eksperiencë e parë dhe duke që është pritë shumë mirë. Për Norën dihet edhe nuk është e nevojshme më gjatë shumë në muhabete, është ikonë e volejbollit dhe është mirë prit eksperienca e saj si trajnere e më pashme, por edhe si sportiste e sukseshme. Nuk mund t'ja hupim mundin asë kërkuj, gjithkushka është mundu për me bama atë mirën e vetë dhe kujtimet e bukëra janë gjithë mundë sport, pavarësisht trajnerave dhe organizimit që mund bajnë, sporti ka kujtimet më të bukëra. Kena pas një largim të rëndësishëm, kisha me thënë, një lojtare kyç për ekipin, por janë afru edhe dy lojtare tjera të cilat do t'japin më të mirën e tyne. Bile njëna prej tyne është lojtare e Vllaznisë, ka shkuar për 2-3 vite dhe është rikthyer sërish, kurse lojtarja tjetër vjen nga ekipi i Tiranës me një eksperiencë shumë të mirë, ku ka arritur dalë edhe kampion dhe me ekipin e Skënderbeut.